Regjistrohet në gjykat Partia për Prosperitet Demokratik nga Këshilli Iniciativ i Muhamet Halili dhe Xheladin Muratit. Kësisoj gjykata themelore e Tetovës ka regjistruar Partin për Prosperitet Demokratik si subjekt politik në Maqedoni. Kjo është bërë ditur në preskonferencën për gazetar jeton Xheladini për gjegjes për informim në PPD. Në vigjilje të 24 vjetorit të themelimit të saj, gjykata themelore në Tetovë me vendimin e saj, numër 1/14, e regjistroi Partin për Prosperitet Demokratik si subjekt politik në regjistrin gjyqësor për parti politike. Po ashtu Xheladini paralajmëroi preskonferencë gjatë ditëve në vijim për të shpalosur detaje tjera rreth regjistrimit.